Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi, zëvendës kryeministri Enver Hoxhaj, ministri i Kulturës Kujtim Gashi, kryetari i Komunës së Prizrenit Ramadan Muja, përfaqësues të Kosovës, Shqipërisë dhe Malit të Zi morën pjesë sot në edicionin e 46 të manifestimit letrar, kulturor, shkencor, takimit të gjashtëqove që pombahet në Zym të Hasit. Me këtë rast presidenti i Republikës së Kosovës tha se jam i nderuar që sot gjenden në mes jush për të marrë pjesë në manifestimin kulturor tradicional takimit të gjëqovit këtu në zymin legendar në këtë vend emblematik të Hasit. Jam në Hasin e besës dhe bururis, bujaris dhe sakrificës dhe të gjitha periudhat e historisë e Kosovës. Zymi, ku sot gjendemi, ka një histori të veçantë. Ky emër lidhet me punën e palashme të patriotit të shuar të fazën së votë të rilindjes kombëtare me emrin në shtjefen Gjeqovit. Një intelektual me mendje të rrallë, atë shtjefen Gjeqovi ishte figurë poliedrike. Arkeolog, etnograf, mbledhës i folklorit, autori disa librave e mbi të gjitha mbledhës dhe sistemues i kanonit e Lekdugaxhinit, i kësaj kryevepre që njëhet si kodi juridik dhe zakonor i shqiptarëve për një kohë të gjatë. Ashtë Stefan Gjeqovi i përket plejadës e patriotëve më të shquar të tri dekadave të fillimit të shekullit 20. Ai ishte në kontakt të vazhdueshëm me idiatorin e pavarësisë së Shqipërisë, Hasan Prishtinën, me Det Gjollurin, Bajram Thorrin, Azem Bejtën dhe patriotë të tjerë të kohës. Kurse Ministri Kulturës Kujtim Gashi, duke përshëndetur këtë event kulturës të se, jemi në fshatin më të bukur të Kosovës, në Zym të Hasit, por duke u fokusuar dhe figurën e Shtjefën Gjeqovit tha, një intelektual me mendje të rallë, atë Shtjefën Gjeqovi ishte figurë poliedrike, arkeolog, etnograf, mbledhës i folklorit, autori disa librave mbi të gjitha mbledhës dhe sistemus i kanunit të Lekdugaxhinit, i kësaj kryevepre që njihet edhe si kod juridik dhe zakonor i shqiptarëve për një kohë të gjatë ka pohuar ministri Kujtim Gashi. Ashtë Stefan Gjeqovi është ndër bibliografët më të shuar të kohës. Ai ka grumbulluar dhe ka sistemuar shumë dokumente për historinë dhe kulturën e popullit tonë. Andaj, mbetet detyrimi ynë kombëtar dhe shoqëror që të angazhohemi pa rreshtur që në asnjë moment të mos i lëmë në harres gjithë opusin e madh të veprimtarit të shuar të kombit tonë, që jo vetëm duke i përkujtuar, por edhe duke punuar pa rreshtur të ndriçojmë sa më shumë veprimtarinë e këtyre kalosave. Ministria e Kulturës, Turizmit dhe Sportit dhe unë si ministër i saj do të jem vazhdimisht i përkushtuar që t'ju ofrojmë mbështetje të vazhdueshme institucionale veprimtarëve, studiuzve dhe organizatorëve që me mund dhe sakrificë bëjnë të pamundurën që në këto ambiente të jashtë zakonshme t'i sjellin veprimtarit e këtyre figurave të ndritura. Ky event është i 46 i radhës në Zym të Hasit, ku me këtë rast është mbajtur edhe ora e madhe letrare e Shtjefën Gjeqovit, ku kanë lexuar punimet e tyre poet nga Prizreni, nga Kosova, Shqipëria dhe nga gjitha vise tjera shqiptare.